Pyetje të thella filozofike, nga dinozauri filozof. Nëse ne jemi ajo që ham, a janë kanibalet më njerëzorët nga të gjithë? Nëse jemi mecë dhe shanë me shenja, a ti lanë mami duart me sapun nga mbrapa? Supa, është ushqim? Apo pije? Nëse hirushes këpucja i rinte fiks, pse i ra rrugës?